Mirëmbrëma, të nderuar shikues të Klan Kosovës, jeni me edicionin qendror të lajmeve, në fillim po ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Veteranëve të UÇK-s së ju dalën pensionet për 4 muaj, për pagesë të tyre, Ministria e Financave ndau sot rreth 16 milion euro, si pas kësaj shume, i bie të jenë 31.000 veteranë. Prokuroria themelore në Pejk ka ngritur akt akuzë kundër një zyrtari komunal. Ai akuzohet se për 3 muaj të vitit kaluar përmes disa programeve kompjuterike ka përvecuar rreth 30.000 euro. Dy koalicione balotazhi u nënshkruan në Prishtinë e Prizren, Arber Vllahiu i AK-s e mbështet Arbana Brashin e LDK-s, ndërsa Zafir Berisha i Nismës Mytoher Haskukën e vetvendosjes. Kryeministri Ramush Radinaj ka pranuar ngecjet në agendën e reformave evropiane, mirëpo ai për këtë thotë se faji është tek zgjedhjet dhe vonesat e krijimit të institucioneve. Në dy shkolla në fushë Kosovë janë hap klasat integruese, qëllimi i tyre është shmangja e qëndrimeve diskriminuese ndaj fëmijëve me nevoja të veçanta e atyre të komunitetit Pakic. Super ofertë në Komodita Home. Peshqir 100% pambuk në 3 dimenzionet të ndryshme. 3 euro, 6 euro dhe 9 euro. Komodita Home. Djeho, komod. A i e mohon se ka një huri kibernetike, por mbi të rëndon akuza se i përvecoj rrëth 30.000 euro. Një zyrtari komunal i Pejës nga sot përballet me akt akuzë se mori parat e tatimeve në pronë, keq përdorimin e zbuloj dhe paraqiti drejtori i financave. Menaxhimi i parasë komunale dhe ruajtja e tyre është detyrë e tij. E në këtë drejtim jeton Abazaj, që është drejtori financave në Pej, thotë se vrejti disa paragullësi në sistemin ProTax, me të cilin menaxhohen pagesat e tatimeve në pronë. Aty thotë se kishte vërejtur se një ish punonjës në zyrën e tatimeve, që së fundmi punon të tek zyra për komunitete, po i fshin të jashtë litshëm borgjet e disa tatim paguesve. Së është tjera parë që ka ndërhy në heqin e tatimit, respektive tatimin pronë, prej sistemit të ashtu sytë ProTax, që cili menaxhohet nga Ministria e Financave për gjitha komunat e Republikës Kosovës. Ky tregon edhe si dyshohet të jenë bërë manipulimet me këtë sistem kompjuterik. Ka heq tax, ka bo eliminim të tatimin pronë, pa pas kur far pagese si e hyrë rregullt komunale. Ka përdor programe që kanë qenë të ndaluar me ligj. Këtë zyrtar me inicialet HK, ky thot se e kishte raportuar edhe te krimet e rënda në policinë e Kosovës. E kjo bëri që në tetor të 2016-s, i dyshuarit të arrestohej e më pas të lihej i lirë në procedurë të rregullt. Por të premtën prokuroria në Pej ka ngritur akt akuzë ndaj tij, me dyshime se ai këtë vepër penale e kishte bërë për përfitime personale. Duke shfrytzuar detyrën zyrtare si person përgjegjës për komunitetin në komunën e Pejës, me qëllim të përfitimit të dobisë pasurore për vete, te i kalon autorizimet ligjore. Klan Kosova ka kontaktuar edhe me vetë akuzuarin, por ai nuk ka dashur të flasë para kamerës, vetë se prapasaj i ka mohuar akuzat. Madje ka shtuar se është laik në fushën e kibernetikës, ku pretendohet të ketë kryer veprën penale. E në Suharek, detyra po i kontestohet një imami. Kreu i Xhamisë Bardh, Muhamet Paçarizi, vazhdon të mbetet në post edhe 2 vjet pas pensionimit. Bashkia Islame ka arsyetim vetëm për vitin e fundit, sot se ndrimin e vonoi Prishtina. Mund tjetë kjo ndër gjumatet i të fundit si imami Xhamisë Bardh në Suharek. Për vendin e hoqës, 67 vjeqar, Muhamet Paçarizi tashmë është hapur një konkurs. Por fakti se kjo po ndodhë 2 vjetë pasja i është dashur të largohet nga disa besimtar, po shqiet si vendim i vonuar qëllimshëm. Zyrën që ojnë benzur, me liru këtë qetën me i, se me ne të se ka që ka kryu i më mdake. Ndërka që dikush tjetër, po konsideron se imami i pensionuar më shumë u morë me punë që nuk i takojnë. Nuk ka shërbyje imazhit petar. Ky vetëm është marrë me parti politike, nuk i ka kushtu kujdes, shka është prej mam. Mirë po ka dhe shumë të tjilë që Paçarizit duan t'i vazhdojtë mandati edhe mëtej. Kur s'kesh në halën me në rupë, mo shaban vetër nështë të hotel dhe benzin, nështë të shumë nështë i zotja. E vetë Hoxha, që është i vedishëm se po kryen detyrë 2 vite pas pensionimit, nuk deshi të komentoj rasin për televizionin. Unë jam i mom këtu, edhe në penzije jam.
Po, pikrisht për këtë arsye. Për shka? Po, gjemati po kërkojnë që ju tashme që jeni në pension më ardi kushtetën vend. Dhe ka ardi, ku është asti za vend, sot nuk kërin puna. Ska intervist. Por, gjithë ky vazhdim mandati për paqarizin ka ndodhur me miratimin e këshillit të bashkësis islame në këtë komun, pasi nga janari, kryesia qëndrore në Prishtin nuk e ka bërë zgjedhjen e njërit prej dy kandidatve që u paraqitën në konkurs. Ne me i hoqën që është prezent nuk kemi kurfar problemi. Na vetë këshilli i bashkësis islame ka vazhduar afatin dhe sa të bëjë zgjedhje e një imamit në qendër. Ne kemi shpallë konkurs. Derisa për mungesën e një konkursi të mëhershëm, ky e parsyetimin se në komun nuk ka pas hoqë të papun, shehu me gjithatë konfirmon se janë pikërisht imamet e dy xhamive tjera ata që kanë konkuruar në konkursin e shpallur së fundi. Bëhet fjalë për Sabit Gashin, imam në Mushtisht, dhe Driton Saliun që shërbën në Nishor. E zyrtarët e bashkësisë islame në Prishtinë i thanë klanit të premtën se gjenden në vizitë zyrtare në Shkodër, ndërsa jo zyrtarisht bën me dije se ende nuk është marrë ndonjë vendim lidhur me Suarekën. Ndërkohë, një prind është hidhuruar shumë me drejtuesit e klinikës infektive të qendrës kryesore spitalore në vend, me ankesën se ja përketësuan gjendjen vajzës së tij 19 muajshe, ai sot kërkoi ndihmë në Ministrinë e Shëndetësisë e në polici, por mjekët i hedhin poshtë të gjitha akuzat. Ka vendosur të shkojnë në stacion policor, por edhe në Ministrinë e Shëndetësisë për të paraqitur një rast ankese ndaj tre mjekëve të klinikës infektive në ÇKUK. Xhavet Sulejmani nga Fush Kosova po pretendon që vajza e tij 19 muajshe, e cila ditë më parë ka qenë prekur nga fruthi, është infektuar me një sëmundje tjetër për shkak të mungesës së kujdesit mjekësor. Ka kalu fruthi, ka marrë një infeksion në dy duart dhe është në gjendje më të keqe se sa nga ona fruthit, ku dyshuat prej drejturit të klinikës, Hamdi Ramadani, që është infektu prej kanile apo mos kujdesi. Si pas Sulejmanit, fëmija tash ka probleme serioze edhe me organet tjera. Fëmija tash ka morë infekcion të mushnive, ka bakterje në gjak, ka melqinje fryne, ka veshkat e fryne, shtuqi. Nuk kena dhona për doktorve, janë të na neglizhu që në kënë kërku për trejve. Ky prind po pretendon se janë edhe tre rastit të tjera të fëmijëve të cilët janë infektuar nga kanila. Por, këtë gjë e mohon drejtori i klinikës infektive, Hamdi Ramadani. A i shprehet se tek fëmija në fjalë është paraqitur infeksioni pikrisht për shkak të fruthit, por se gjendja nuk është serioze dhe se vajza do të lirohet së shpejti. Tash kemi marrë nga plaga që është nga lkura, kemi marrë shtrishën, kemi konstatu që i lkura ka qenë e kontaminuar. Dhe kontaminimi i lkures është afërsi e madhe, por me ardhit e pra një mundësi edhe e ndë një infekcioni, pra në formë të kanilës. Do më thonë, primarë është lkura kontaminuar, është të rëndësishme. E prindi janë kohët se nuk e kanë informuar për gjendin e vajzës dhe ajë nuk po lejohet të qëndroj pranë saj. Por, drejtori Ramadani pohon se me vajzën është nëna e saj, derisa për shkak të përhapjes së epidemisë së fruthit, janë ndaluar vizitat e shpeshta tek dhoma të sëmurëve. E për rastin e Sulejmanit, ky thot se ka kërcënuar sigurimin. Për shkak të procedurës së marrjes së lejes së veçantë për të hyrë në dhomën e fëmijës, Klan Kosova e pati të pamundur që gjatë të premtes ta vizitoj vajzën dhe ta intervistoj nënën e saj. Të paknaqur janë edhe punëtorët teknik të institucioneve arsimore, të cilëve nuk u janë paguar pagat. Për këtë arsye, sindikate e pavarure sektorit privat sot kanë bajt protest. Kryetari kësaj sindikate, Jusuf Azemi, bëri të ditur se punëtorët teknik të gjitha shkollave nuk i kanë marrë pagat, por tha se kanë informacione se kompania do të kryej pagesat e saj. Ndërkohë, Muhadin Nushi nga Komuna e Prishtinës ka premtuar se të hënën do të paguen pagat e punëtorëve teknik. Fazlet Canulli, punëtor teknik në Universitetin e Prishtinës, e tha se kjo protest nuk është çështje politike dhe sipas tij kanë pastruar objektet edhe pse pagat e tyre janë vonuar. Nëse të hënën nuk u paguan rrogat, këta punëtor kanë paralajmëruar hyrjen në grevë. Këtë lashe më nuk e kanë veteranët e UÇK-s, atyre sot u kanë dalë pensionet në mënyrë retroaktive për 3 muajt e fundit. Këto para që të premtën pas dite i tërhoqi Ramadan Dibrani nga banka, janë pensioni veteranit të luftës.
Madje, ati dhe ish ushtarve të tjerë të UÇK-s u dolën pensionet në mënyrë retroaktive për muajt gusht, shtator e tetor të këti viti. Nuk u gëzova se ishin të mijat, po si pensione veteranve shumë. Ministria e Financave ja ktheu buzëqeshjen në fytyrë edhe Hajrullah Sadikut, por një pjesë të madhe të tyre nuk do ta ketë gjatë në duar. Kam borxhe pak kekut, i kam pak borxhe të rrymë të qështu. Shumicën e parave për 3 muajt e pensionit nuk do të mund të atërheq një veteran tjetër. Nura 380 euro, si pas kredis. Jetullahu po thot se me pensionin e veteranit prej 170 euro në muaj, bëhen familjen 5 antashe. Andaj, vonesat e pensioneve janë të patolerueshme për të. Dhe ale hajgare shkojnë të bëhe me këtë kategori. Si pas me e më mërmenë se kjo dash nuk kryje mëti. Si pas zëdhënësit të Ministrisë të Financave, Muharrem Shahinit, për këto pensione undan rrëth 16 milion euro. Nëse kjo shumë pjesohet për 510 euro, i bje se pensione ka mbarë mbi 30.000 veteran. Pagesa e pensioneve për veteranët u bë pasi prezidenti Hashim Thaçi ka nënshkruar ligjin për rishikimin e buxhetit. Ndërkohë, qeveria ka miratuar vendimin për kompensimin e njëherëshëm të delegatëve cilët kanë marrë pjesë në mbledhjen e dy korrikut vitit 1990 të shpalljes së deklaratës së pavarësisë dhe në mbledhjen e 7 shtatorit të vitit 1990 të shpalljes së kushtetutës së Republikës së Kosovës. Shuma e ndarë për kompensim të njëherëshëm ka vlerën prej 300.000 eurove dhe do të ndahet proporcionalisht për se cilin delegat nga 111 sa morën pjesë në këto dy ngjarje të rëndësishme për historinë e Kosovës. Në të njëjtën mbledhje, qeveria ka ndarë edhe 290.000 euro për mbulimin e shpenzimeve për familjet e shtetasve të Kosovës, të dënuar dhe të vrarë në Maqedoni në rastin e njohur si Kumanova. Në bibliotekën kombëtare, u shënua 90 vjetori i vdekjes Shot Galicës. Për nderë të saj, prezidenti Thaçi vendosi të themeloj dekoratën urdhëri Shot Galica, me të cilin do të nderohen të gjithë ata që kanë sakrifikuar për lirinë e vendit. Shotën e donin shumë prindërit dhe vëllezërit, prandaj e thërrisin me emrin Shot. Kështu e mori emrin me të cilin e një historia. Por ky nuk është detaj i vetëm që historiani Ibrahim Qitaku tregoi për Shot Galicën në 90 vjetorin e vdekjes së saj. Ajo lidhi gëshetat, vuri plisin në kokë, veshi tirësit dhe vendosi t'i bashkuaj qytetit. Për krah bashk shortit Azemit, Shota nga Radisheva, emri i vërtetis së cilës ishte Qerime Halili, rezistencën shqiptare ndaj sërbëve e ndihmoi në shumë mënyra. Ajo përballoi rrethimet, mori pjesë në sulme, ndihmoi popullatën e dobët në tërheqje. Ndihmoj bashkëpëtarë të plagosu, të rrëqi femijet jetim në Shqipëri. Prandaj heroinën e shpalur nga Kosova e Shqipëria, presidenti Thaçi vendosi të nderoj edhe me një form tjetër. Për simbolin e gruas besnike dhe krenarisë së vendit, presidenti themeloj një dekorat. Urdhri Shot Galica, me të cilin do të dekorohë figurat e shuarat e kombit për sakrificë dhe liri. Galica luftoi në krye të qetës edhe 3 vjet pas vdekjes së bashkëshortit. E sëmur dhe pa përkujdesje vdes dhe u varros në Shqipëri, përfaqësuesi së cilës të premton shotën e shpalli, personalitet të gjithë shqiptarëve. I meriton të gjithë titujt që mund të ketë Shqipëria, Kosova dhe më të tjerë. Është titulli i madh i qendresës. I një qendrese të pa epur. Në Akademinë përkujtimore të organizuar në patronatin e presidentit, veprimtaria e heroinës u nderua edhe me vargje e muzikë. Në paraftyrimet e mia, më dukeshe si një shqiponi. Një ministër kosovar pas dy javëve do të shkojë në Beograd me një kërkesë. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasani në takimin e ministrave të vendeve anëtare të CEFTA do të kërkojë që Kosova të mos prezantohet nga UNMIK-u. Më 23 nëntor në agjendë ka udhëtimin në Beograd të Serbisë. Atje Ministri Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasani do marë pjesë në takimin vjetor të ministrave të vendeve antare të CEFTAS. Aty Kosova që nga 2007 kuru antarësua prezentohet si UNMIK, por kësaj si pas Hasanit, tashme i ka ardhë fundi.
Ne mendojmë që mënyra ose më lehtë ka qenë që të heqë dorë miku nga kjo marrëveshje, që të jepet, domthonë të lejohet, të jepet hapësirë Kosovës që të përfaqësoj. Mirë po, në rast se nuk e bën miku këtë gjë, të cilin kemi kërkuar edhe nëpërmjet kemi bërë kërkesa dhe zyrës bashkimit evropian që të bëj presion të miku që të heqë dorë. Në të kundër të nështë edhe mënyra dytë që mund të shtetet veç e veç që të negociojnë dhe të tanjofin Kosovën. Ministri Matej Ispoan se për këtë tashmë janë informuar sekretariatit CEFTAS dhe trupa tjerë diplomatik të cilët palën kosovare kanë ftuar për maturi. E nëse në Beograd nuk e merë lajmin se në prezentimin e Kosovës nuk është larguar unë miku atëherë qeveria, do të shqyrtoj seriosisht mbetin antare në organizatën e 8 shteteve të Balkanit përëndimor për tregti të lirë. Kryesimet janë me rotacion edhe kemi ne si Kosovë që të heqim CEFTAS realisht. Mirë po, ne jemi të vendosur që në rast se edhe takimi ministrit të re, nëse nuk na konfirmojnë në sekretariatit CEFTA se do të jetë në logën omikut, ne nuk do të marrim pjesë. Mirë, ne e dim që nuk është vetëm vendimi ministrisë të këtij industrisë, për shkak se është, po themi, edhe vendim ose ndikon çështje politike, jemi koordinuar me kryeministrin. Për këtë plan nuk kanë dëgjuar në misionin e kombeve të bashkuara në Kosovë, këtë ja ka thënë klanit një zëdhënëse onmikut, kurse nga zyra bashkimit evropian në Prishtinë nuk janë përgjigjur për të njëjtën çështje të premten. Qeveria e Kosovës në mbledhjen e sotme ka miratuar dokumentin prioritetet kyçe të agjendës evropiane për vitin 2018. Kryeministri Ramush Haradinaj tha se javën e kaluar i kanë miratuar një dokument ku kanë identifikuar prioritetet të shumta, duke kërkuar përkrahjen e ministrave në përmbushje të obligimeve. Sipas tij, Ministria e Integrimeve Evropiane kanë nxjerr prioritetet më kyçe dhe tani kanë një dokument me produktin final të prioriteteve. Qeveria po ashtu ka vendosur sot që të pezulloj përkohësisht për një afat një vjeçar, privatizimin e tokave në pronësi shoqërore. Gjatë kësaj periude, do të verifikohen nevojat që kanë institucionet shtetërore dhe Qeveria e Republikës Kosovës për prona me qëllim të nxitjes së zhvillimit ekonomik dhe investimeve. Kryeministri Ramush Haradinaj është i vetëdijshëm se vendi ka ngjecje në zbatimin e agjendës së reformave evropiane, mirëpo për këtë ai thotë se faji është tek zgjedhjet dhe vonesat e krijimit të institucioneve. Ndërsa shtimin e dinamikës në këtë fushë e ka konfirmuar edhe shefja e zyrës së Bashkimit Evropian në Prishtinë, Natalia Apostolova. Viti 2017 nuk ka përmbushur pritjet për zbatimin e agjendës së reformave evropiane. Për këtë gjë është i vetëdijshëm edhe vetë kryeministri Ramush Haradinaj. Ky i fundit po e din edhe arsyet që kanë ndikuar që të ketë ngjecje. Ai përmendi zgjedhjet dhe vonesat në formimin e institucioneve, por se prej se është kryeministër, pohoj se u ka dhënë dinamik tjetër këtyre reformave. Pavarësisht kësaj, Haradinaj në një konferencë të organizuar nga Grupi për Hulumtimin e Politikave në Ballkan, tha se vitin e ardhshëm do të kërkohet statusi i vendit kandidat për në Bashkimin Evropian. Dëshirojmë pra me kërkuar statusin e kandidatit, po një status kandidatit meritor në bazë dinamikave, në bazë punës, në bazë rezultateve që i arrim, presim dikun në vitin e ardhshëm me qenë me aplikus. Dinamikën e shtuar po e konfirmon edhe Natalia Apostolova. Përfaqësuesja e Bashkimit Evropian në Prishtinë ka përshëndetur shkarkimin e disa anëtarëve të bordeve nga ana e kryeministrit, por për një bord duket se është ndarë e pakënaqur. Ne mbesim të shqetësuar për vendimin mbi shkarkimin e bordit të agjencisë së akreditimit. Disa prej veprimeve të fundit nuk janë në frymën e reformave që ne avokojmë. Apostolova ka porositur për angazhim edhe më të madh në luftimin e krimit të organizuar e korrupsionit. E në këtë fush, Ministri i Drejtësisë Abelard Tahiri tha se kanë plotësuar të gjitha kërkesat nga agjenda evropiane e reformave. Tahiri shtoi se javën tjetër do të procedohet edhe projekt ligji për prokurorinë e shtetit. Do të mundësoj levizin e prokurorëve për kohë të caktuar nga një departament në tjetëri. Ndërka që antarja këshillit gjyqësor Makifete Saliuka u ankua për kushtet të vështira të punës për gjyqtarët. Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës kanë lidhë koalicion në komunën e Prishtinës. Kjo është konfirmuar edhe përmes një komunikate për media, në të cilën thuhet se këto dy parti politike kanë përmbyll marrëveshjen për bashkëqeverisje me qytetarin e komunës së Prishtinës, pas zgjedhjeve të 19 nëntorit bazuar në përputhjen programore, orientimet politike të dy partive të qendrës së djathtë dhe në vizionin për qeverisjen e mirë në komunë. Po ashtu thuhet se LDK dhe AK kanë harmonizuar
programin qeverisës për kryeqytetin dhe po dëshmojnë përkushtimin për zbatimin e projekteve në të mirë të Prishtinasve. Sipas këtyre dy subjekteve, bashkëqeverisja me qytetarin është thelbi i marrëveshjes mes tyre. Përkushtim dhe vizioni tyre do të jetë integrimi dhe zhvillimi i Prishtinës dhe atë do ta bëjnë me transparencë, me qeverisje të mirë dhe llogaridhënie. Rëndësi të madhe nga këto dy parti do t'i kushtohet forcimit të ligjit dhe zhvillimit ekonomik. Marrëveshje për bashkëqeverisje pati edhe në Prizren, atje krah kandidatit të vetëvendosjes Mytaher Haskuka që në balotazh garon kundër Shoqer Totajt të Partisë Demokratike të Kosovës, është rreshtuar nisma për Kosovën që në këtë qytet drejtohet nga Zafer Berisha. Është duke pritur mbështetësin e ti. Por, kur Mytaher Haskukës të vetëvendosjes i erdhi Zafer Berisha i nismës për të zyrtarizuar koalicionin për balotazhin e 19 nëntorit, diçka mungonte. Presim të letë, se i minis pa letë. Pas ju lajmruan se marrëveshja erdhi përfaqësuesit e dy subjekteve politike nënshkruan dokumentin. Haskuka po thotë se kjo ujdi u bë për të mirën e qytetarëve të Prizrenit. Transparencë radikale në çdo proces të punësimit, vendimarjes, të shpenzimeve dhe të prokurimit. Arsimin e shëndetësin e përmisuar rënjësisht. Përmisimin e punëzimit me ujë në gjitha lagjet, lefshatrat e komunës e Prizrenit. E Berisha i nismës tregon një sekret të ti, se gjithmonë ka qenë për krasë i vetëvendosjes. Ndërkaq, koalicionit të premtës tha se u bë me një qëllim. Përfitimi më i madh i nismës për Kosovën dhe i qytetarëve të Prizrenit po është me quen në shpi Partinë Demokratike dhe planin e cilje ka për e të Hasku ka foli edhe për takimin që kishte një javë më parë me LDK-n. Çështja është që janë disa politika më mallore të LDK-s të cilët faktikisht na kanë pamundësuar një marrëveshje të nënshkruar. Unë mendoj që elektorati i LDK-s do të votojë për ndryshimin e vërtet. Me këtë marrëveshje që arrit të premten, dy subjektet politike, vetëvendosje dhe nismja, janë të bindura që do të dalin fituese me 19 nëntor. Do të shkojmë tani në Deçan, më konkretisht në fshatin Pobërç. Banorët e këtij lokaliteti kanë telashe me kanalizimin dhe rrugën, edhe pse pati premtime se këto probleme do të rregullohen, kjo nuk ndodhi. Pushteti i ri në këtë komunë thotë se këtë rrugë e kanë prioritet, por që rregullimi i saj nuk do të ndodh as këtë dimër. Intervenimet e tila bëjnë goxha shpesh banorët e Pobërçës e Deçanit. Po të mos pastrohet shtrati i kanalizimit e improvizuar, rruga vështrohet nga ujrat e zeza. Zgjidhja këtij problemi ju premtua gjatë fushatës për zgjedhjet lokale. Madje pati edhe një intervenim të vogël, por me kaq përfundoi. Ai mazua ta dhënë një letër. Do më ushtruzë, më abuzë, më abuzë, më abuzë kur i dhan votat. Edhe frisën, më në më thonë për juve, për që aty që të kërgjo, së dhe zetë mosë që është shumë. Madje banorët thonë se tani rruga është edhe më keqë se që ka qenë. Hajtë, në murin që ta savin e mirë, shka kërë bilë, më të mirë kënë që ta, si që ta se kanë pru. Ata në të shqetsuar për se si do t'ja bëjnë kur të vije dimri. Për shtetin e Deçan po thotë se këtë rrugë e kanë prioritet, por këtë dimër banorët e Pobërçës do t'a kalojnë si të munden. I kem prioritet është kjo rrugë, e në fillim vitit duhet më kry procedurat e tenderimit edhe me vazhdo punë. Komplet me kanalizim? Me kanalizim, me ujrat zeza, me kanalizim të ujrave atmosferike, me asfalt me krejt. Lufaj edhe e mohon që punimet kishin të bëjnë me fushatën. Vetë kjo rrasë që është të punim që tash, zjedhjet jenë krytu në. Në s'kem balotarë, s'kem kërgjo, ajo jenë fjallë qytetarëve që është të pankohet. Komunarët thanë që kjo rrugë ishte me plan të rregullohej edhe më herët, mirë po këtë e kishin penguar problemet financiare të komunës. Mediat ekuadoriane kanë publikuar emrin e shqiptarit të cili dyshohet se ju bë një atentat mafioz për pazaret e kokainës. Bëhet fjalë për Remzi Azemin nga Kosova i cili është plagos me tre plumba, ndërsa lëviste me makinë të blinduar.
Ai ndodhet jashtë rrezikut për jetë, ndërsa policia ka ndaluar një dyshuar, shkruan El Universo. Ky është rasti i dytë që shqiptarët në Ekuador bien prej sulmeve brenda një harku të shkurtër kohor. Në muajin maj të këtij viti, në të njëjtin qytet mbeti i vrar Ilir Hidri, që gjithashtu dyshohet si i përfshirë në trafikun e drogës. Do të kthehemi në Kosovë dhe do të flasim për një konferencë që përmbahet në Prishtinë. Në të u fol për rolin e diplomacisë në historinë e Ballkanit. Organizatori i saj është Universiteti i Istanbulit, ndërsa pjesë e saj ishin edhe studiues nga Japonia, Rusia e vende tjera. Këta burra e gra janë profesor nga e gjithë bota. Të gjithë janë të interesuar për rolin e diplomacisë në historinë e Ballkanit. Mendimet e tyre për këtë temë i shprehen të premte në konferencën e organizuar nga Universiteti i Istanbulit në Fakultetin Filozofik të Prishtinës. Qëllimi i kësaj konference është të bashkëpunojnë studiuesit nga e gjithë bota dhe të debatojnë tema me interes të përbashkët të shkëmbejnë ide. Nga edicioni i 7 i kësaj konference ndërkombëtare, po përfitojnë edhe kosovarët. Janë sjellur dokumente nga arkivi i Istanbulit, i Perandorisë Osmane në Istanbul, që lidhen me rolin që kanë pas diplomatët të Perandorisë Osmane në Ballkan, në pasaj administrata Osmane, janë dokumente që për herë të parë publikohen. Studiues pjesëmarrës të konferencës pat edhe nga vende shumë të largëta. Më janë dashur 20 orë që të vi këtu nga Japonia, për me gjitha të jam shumë i kënaqur që jam këtu bashkë me ju dhe që përshkëmbejmë idetë tona. E dikush që erdhi nga një vend që kundështon shtetin e Kosovës, po thotë se marrëdhëniet e tilla si në politikë nuk duhen të kenë edhe këta studiues. Kjo konferencë do të më ndihmoj që ta kuptoj më mirë këtë shtet të ri, edhe pse shtetet tona politikisht nuk bashkëpunojnë. Kjo nuk duhet të ndodhë edhe me ne. Kosova nuk ishte pjesëmarrëse në edicionet e kaluara të konferencës, mirë po në edicionin e ardhshëm që do të mbahet në Kroaci, Kosova do të jetë pjesëmarrëse, me publikime që do të financohen nga Universiteti i Istanbulit. Në dy shkollat të Fushë-Kosovës ka filluar zbatimi i projektit të klasave për edukim gjithë përfshirës. Ato do të jenë në dispozicion të nxënësve nga komunitetet e ndryshme që jetojnë në këtë komunë. Kjo nismë, që do zgjas 2 vjet, do të mbështetet nga qeveria e Çekisë. Dikush lexon, një tjetër zgjedh probleme matematikore. Ka edhe të tillë që po dizajnojnë. Të gjitha këto aktivitete po bëhen të premten brenda një klase. Kjo hapësirë e re në shkollën fillore Selman Riza në Fushë-Kosovë do të shfrytëzohet nga fëmijët e komuniteteve të ndryshme për edukim gjithë përfshirës. Fokusi i projektit bie në komunitetet pakis, që janë Rom, Ashkali dhe Egjiptian, dhe integrimi i tyre në të gjitha sferat e jetës. Kjo klasë që nuk është si ato tradicionalet, po u pëlqen edukatorëve. Ky ambient është mjaft tërheqës, lere më për fëmijë, po ashtu edhe për neve mësimdhënësit, është kreativ, ka mjete konkretizuese. Një ngjashme u përvrua edhe në shkollën tjetër të Fushë-Kosovës në Mihal Grameno. E përnisjen e edukimit inkluziv, shkolla pati fest. Oret që do të zhvillohen në këtë klasë do të asistohen nga psikolog. Duke qenë se kjo klasë përfshin edhe fëmijë me nevojat e veçanta, atë roli i psikologut do të jetë në asistimin e mësuesve pikërisht me këta fëmijë me nevojat e veçanta, pikërisht si të qasen. Projekti që do të zgjasë 2 vjet financohet nga Agjencioni Çek për Zhvillim me qëllim që të zhmangen qëndrimet diskriminuese ndaj fëmijëve me nevojat e veçanta e të atyre nga komunitetet pakic. Espresso, asgjë më shumë. Ti kujtojmë në fund dy nga titujt kryesorë. Veteranëve të UÇK-s ju dalën pensionet për 4 muaj për pagesën e tyre. Ministria e Financave sot ndau rreth 16 milion euro. Sipas kësaj shume i bie të jenë 31.000 veteranë. Prokuroria themelore në Pejë ka ngrit akt akuz kundër një zyrtari komunal. Ai akuzohet se për 3 muaj të vitit kaluar përmes disa programeve kompjuterike ka përvetësuar rreth 30.000 euro. Të nderuar shikues, ju kujtoj se edicioni i radhës ju pret në orën 22:30. Ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.